Je bici. O, goc, ti nuk e njef, ky është gjatë bishdili, ky këtu, që ke këtu, ky, me flokën më të zeza kanë gjithë tu. Ullu, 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 mos, ullu, mos, ullu. Laboratora e misë ardhën, e? O, do vdesë, unë që më tuti, mu shef, me dy gishta gjithë jetën ti, unë shef i jotë, unë do vdesë. Gjërë me. Unë do vdesë. Jo, vëdan të amurë, e, që unë kam qenë edhe jam e dy gishta, po sinqerisht që me të kryetarë përshirë që kemi ne këtu në ka bëmë më të majsët majtët. Po thuj, këti shef, mos më thuj mu. Me që kam qenë dhe jam tot me dy gishtë. E po rria atje në kategori 3. Shefi mo... Sa aty në kategori 3 jeni ju me dy gishtë. Pa ne... Ja, më këtit pare, më bashkë. O, e të ka marrë për para luzi vogël e luzi modhë, që anë ato të shizë në anë. Gjithë këtë ka vajzë ti luzi modhë, luzi vogël, mas ne ti. Shefa, të shi... Egnatian... E kupto ku ka artë puna. Egnatian Super League Rogozhina e. Po shumë në kalonë mos dorë. Rogozhina. Shëmë, 5 vjetë pas aty, më shëmë, gjok du. Të shë, vetë këtë dhonë parë 2 vjetë, 4 vjetësh, me gjatë bishdilit dhe e punë fina la fina. A ne jemi fina la fina me ju, jo ne jemi pëthuj se 75% nga vajës, jemi fina la fina. Ne nuk bërëgëm në gjatë tjetë, po do bërë sot ju në Durrës, në Vlorë dhe Koç, ne kërkojmë 1-4 në fondit të stadiumit Durrësit, Vlorë dhe Koç. Të shi. Të të flasim seriozisht. Seriozisht, po. Stadiumi në Vlorë në Durrës dhe në Korç do bëhet. Ne jemi në qytet më i madh, nuk di çfarë. Do bëhet, jo, jo. S'është puna qytet më i madh. Qytet më i madh mund të jetë, po Kavaja o Kavaj kur i puna e futbollit. Se qyteti i madh ka qenë Tirana, po Besa lutet me Celticun, nuk lutet Tirana.